Me që kum dalë këne ka gjallëj, që a gjëshë atije, që të mledh në hangër për shpirtin tem. Po, të mledh që të edhe të menon, po këto si mledhin me shoj, te. A imagjino që tash në të mledh edhe me hangër, se i hu fort, di e ki po gjëshë atije, që. Edhe atë më dhëjmë të krëjet, jam të elan se u mërzita. Se jam të hangër për shpirtit, shpirtit, se jam të adhon që boll, ku u plot, që tonë se të më dhëjmë krejt. Po ato të shkretit besi i mledhin me shojit. E ku i shot 8.000 lek piljar. Jo 8.000. 80.000 shëtnim, gjem një mund, mos u bëni budall. Se gjithë ditën rrezet dillit, po të pek dilli, se të ma ditë pek se freskia me dillin bjeshk, po a di që të bën të përvlën, të përslën, si me të paskuq në vëj bëhesh. E të mledh që të cikrimet e vogla, shife më sa është, shife më sa është gjëshe Me bo një kile 8.000 lek, po turp, bre, o, mos një bre, me që të mos u harni, bre. Ku të thënë 8.000, 10.000, bën e sadak 2.000 lek e leja. Mos e bërë, po të dhem krejet dalin tront në tokë, e lashkon, për zotin. Nuk mund të më shok, të më them të krejet. Me hangër për shpirtin tem, je me mledhe me shëj. E 8.000 lek e del keti jonë mi pak. Ik mërë të gjithë se gjëna. Ip një mërë 10.000, 80.000 shet një ju si mledhni. Gjem një mund. Mos mërë bo. S'kam mërë nevra mu me hangër. Ti se harrova, ej. Ej, se po meneni se më kanë ble këto gjësheja veti, gjë si mledhin gjëshe. Pasha zotin e madh. Kërkosh as një gram s'ma ka dhënë. Po dalin tront më bërë të përvugë që tash. Se direkt e një hatë pa në ble atë si shesin gjëshoj, jo. Po për zotin s'më ka dhënë kërkosh.